Në këtë moment, po du me ftu në dhomën e kuqe Florentin. Florent? Po më dëgjon? Ordiso. Jemi të pa shpesh në konflikte të ndryshme. Nuk e di çka ka ndodhur me ty kështu, po këto kohë të fundit e kemi pa në domën e kuqe kemi pa një anë krejt tjetër tonde, të cilën po du me të ftu ty dhe gjithë publikun me shiku bashkë në ekran. Me kallëzu po, po e kësi rronë është të lo po. Po që ki, a më do më të rëgosh apo? Më vu. Më të koj. Me vajtë në porin 2 metra, ku më linë në qytetin e Gjilanit, jetë të jam u kom pak si vështirë. Ka ndohë, se që njerëzi ka ndohë dhe shka, vla. Na jemi familjës për 4 antarsh, nona, baba, motra, e lorënë. Nuk është shkollë në mesme, a më të nartën s'ku mujtë, s'ku më posë pare, më shumë e vazhdu. E o të gjithë më keshim, që e kjo fukaraja. S'ku më posë veç ku gjonë me papuqë, më shumë shku. S'ku më posë seq, as patia seq. Bore dherë ku më shumë papuqë. Ja kom njës me punu për 3 modeve, me shkas mas, me kulic, kom bojnë pazar, kom lill hekla, e kom morë kulicën, kom dalë për rrugë, me që porën në shpirë. Që të porë që i bita isha me, me kulicë që anë, më është që isha në shpirë, blesha harqë, për shpirë, kom punu të tim të arijë, me kom qëri me kazë, me kom punu me krejë, punës nuk e, nuk e refuzes një punës njërë për reqë. Këtë do thonë njështë në rrugë që kjo fokaraja, që kjo s'ka shpi, rëndë banesa, që ja ka do shtetë, ja ka do. Kjo po në i garë, kanë kje që kjo bëmë bëdala, kja bëmë bëdala, shka zëmë ka ishtë. S'ku më postë, e shku gjotarë më, në na e ka postë dinojnë e fundit, në ka lorë, në në ka punu më. Se për modrës, për rritë modrën dhe këshirë. Modrë është 24 vjeqare, modrë amë, vullë për smundjes, epilepsijes, që të rëmodje. E kam kuptu doktorët e Prishtinës, po u zumë o laqë, ka në më tërë të vogërë, ka të bësu të trunit i vogërë, e ku ka në për masë me edhe jo ka afru epilepsia, o ko shumë e vështirë. I ka të së fatë, për i penë të hapat, për që të cemi penë, i ka 5-6 loj e ka. Dhe përëm ka punu për porën dhe i nga që ka marë hamë, për s'fatë që ka shtu në rrugë për porën, e kanë ka da pi punës, e kanë qipi punës, edhe se kanë në rrugë dhe që ka bla. Ka të nëtu me li punë, po si ja ka vëllas një candeq. Ka punu vëllam, po thash e ka vëllë për smundet e sheqerit. O është dhe me zama dhe ka problem. E në konti mi e kemë Prishtinë, e këna pas modën të doktori. E dhe tu duar të vijat e pilota. Vëllë ka shtimë vëllam. Mësë më shkel më motore, ka ungrë vëllë vëllam. E dhe vëllë ka pështu në konkësion të retarë. Gjardele ka posht prej hunës, ne i prej goje ka qitë. S'kino posht, kino lejnja për shpjo të halve. Në ka shlu shemo, në ka shlu shpjo në i kush, në ka shlu me nejt, kino nejt. Nuk kam shpjo hish, a lasë nuk kam shtepi. Një fa banese e kino shtu, një lomë e kam. Vetëm që ka një lomë, qësa që kjo? Katër antarë që të flena, që të hajna pina, së të rrino. Nuk kam kërnë për mi kryno për.
Nga ka ndimu njerën, nga ka ndimu lëbën e Tahiri, nga ka dhëmë 5 shmerë nga ka pasdojnë, po tërsa nga ka qitë në fundacian, nga ka qitë. Ku mejtë pa hongrë papirë, hecë, këm posë kur gjo, këm punu, me ditë po, me ditë jo, jëm këndu punu me fasada. Gjithë për shpikëm le haqë, të duna mi mojtë, nësa ta më kanë mojtë, mund duna mi mojtë ata, po më kanë rritë, pa ta më kanë rritë, duna mi atitë falim dhere shumë, su nja këthej kurën e që, veç Allah ja këthej, isha Allah. Ishtë ta kësha posë një kollë për mi gogë, ishkosh.